Bashkimi Evropian dhe Këshilli i Evropës kanë darë 700.000 euro për Maqedoninë për trajnimin e gjykatësve dhe prokurorëve publik. Trajnimi i tyre do të zgjasë 18 muaj dhe ka për qëllim rritjen e profesionalizmit në mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Daniel Schmidt nga Këshilli i Evropës theksoi se qëllimi i trajnimit është zbatimi më efikas i standardeve evropiane në mbrojtjen e të drejtave të njeriut në rastet kur parashtrohen padi individuale. Do të punoj me gjykatën kushtetuese për zbatim me efikas të standardeve evropiane për të drejtat e njeriut në rast kur dorëzon padi individuale. Puna me këtë gjykatë është shumë e rëndësishme, sepse të drejtat e njeriut më së miri mbrohet në nivel kombëtar. Kryetari i gjykatës kushtetuese të Republikës së Maqedonisë Nikolaj Ivanovski theksoi se gjykatësit kushtetues shpeshherë janë instanca e fundit që subjektet e shfrytëzojnë para se të drejtohen gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Gjykata kushtetuese e Republikës së Maqedonisë në punën e saj të deritanishme gjithnjë kur ballafaqohet me çështje që kanë të bëjnë me mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, thirret në Konventën Evropiane, si në procedurat për kontrollin abstrakt të kushtetueshmërisë së ligjeve, ashtu dhe në procedurat për kërkesë për mbrojtje të drejtpërdrejtë të lirive dhe të drejtave të njeriut. Këshilli i Evropës përmes këtij projekti ka për qëllim të ndihmoj autoriteteve të tejkalojnë mungesat e vërtetuara dhe dobësit praktike të lidhura me trajnimin e gjyqtarëve, prokurorëve dhe praktikuesve të tjerë juridik, si dhe të ndihmoj edhe gjykatësve të gjykatës kushtetuese për fusha të caktuara tematike të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut.